Në një prononcim për mediat, Ardiola Frashëri, drejtore Spitalit Rajonal të Durrësit, ka shprehur gatishmërinë e personelit të këtij spitali dhe veçanërisht të repartit të urgjencës në natën e ndërimit të viteve dhe ditët në vijim. Me rastin e festave, dua të bëj prezente gatishmërinë e Spitalit Rajonal Durrës për të pritur problematika që mund kemi, sidomos në repartin e pranim urgjencës. Kjo duke pasur parasysh dhe numrin e lartë të pacientëve të cilët kërkuan ndihmë gjatë vitit 2014. Stafi është në gatishmëri të plot, ekipet janë të dubluara, jo vetëm në pranim urgjenc, po edhe në klinikat e tjera të spitalit. Nga 300 raste të vitit 2014, ka pasur problematika kryesisht mbeti kalimin e limiteve të pirjes alkoolit dhe duhet me të rregjë vëmendjen popullatës që tjetë kujdesshëm, sidomos për mos miksimin e këtyre pijeve alkoolike. Më tej në fjalën e saj, drejtoria Frashëri ka bërë të ditur disa prej sfidave të spitalit për vitin 2015. Për vitin 2015 kemi akoma sfida përpara, presim riorganizimin e sistemi të pritjes së pacientëve në ambulator edhe të hospitalizuar. Gjithashtu organizimin e qendrës së shëndetit të gruas, është një punë që ka filluar gjatë këtij viti dhe do përfundoj në fillim të 2015-s në maternitetin e Durrësit. Spitali Rajonal i Durrësit është ndër spitalet rajonal më të mëdhej në vend, me një kapacitet prej 340 shtretërish dhe ofron shërbime mjekësore për një popullsi prej 300.000 banorësh të qarkut të Durrësit.